do të shfaqen në Tiranë një homazh për Ukrainën, bëhet gjithashtu në oborin e Marubit me një ekspozit. 18 vjet tot Tedi që kemi krijuar dhe kështu është e vërtet, por kur mendoj se sa vite kam punuar me profesor Teodorlin, kemi 30 vjet që punojmë bashkë, sepse që në 92-shin neve kemi marrë shumë me të burgosurit politik në Shqipëri. Dhe unë do ta ndërprestu, mundet të përktej diçka Eva dhe pastaj që mos të zgjas dhe të flas shumë gjatë. Ashtu sikur se kam kënaqësinë në të njëjtën kohë ta evidentoj prezencën e ambasadorit të Ukrainës mes nesh sonte dhe ekspozitën që ja kemi dedikuar Ukrainës, e cila vjen nga fotograf, nga vende duke qenë jeta e tyre shpeshherë në rrezik. Okay. So, welcome. Good evening, everyone. It's a very great pleasure to be able to open the 17th edition of the International Human Rights Festival. And I'm particularly pleased to tell you that this edition is dedicated to the rights of the young people and to the war on Ukraine. I'm not very good at protocols. However, I would just like to announce or to express my pleasure for Canada, the Embassy of Canada, and the delegation of the European Union in Albania being the main partners in this festival. It's a great combination, knowing the context about EU and Canada, having especially our president, Tent Orlean, with whom I've been working 18 years, he tells correct. Me. Yeah. He's a well-known international human rights lawyer. I would also like to announce the presence of the Ukrainian ambassador here tonight, and to tell you that we also have an exhibition dedicated to Ukraine. Neddy, thank you very much. Chashku, ambassadors, the ambassador of Canada and of the EU, our sincere thanks for your support, for all the rest of you who have been donors and supporters of this festival for all these many years. It would not be possible without you. And so we need to thank you and say that this important event is here because of you and for the many donors that have been represented behind me. Donatorëve të tjerë, të cilët janë të prezentuar në ekranin pas meje. Of Marubi, the many young people and not so young people who have worked with Marubi plot të rinj kanë punuar me Marubin dhe jo vetëm të rinj, por edhe të tjerë. Dhe dua t'ju jap falënderimet të veçanta. Ambasadori i Kanadas, ambasadorja e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, donatorët të tjerë, do doja t'ju falenderoja shumë sinqerisht të gjithëve. Pa ndihmën tuaj nuk do të kishte qenë i mundur organizimi i këtij festivali. Do doja gjithashtu të falenderoja stafin e Marubit, të rinj dhe jo dhe aq të rinj, gjithashtu, të cilët kanë punuar shumë për mundësimin e tij. On a personal note, I am very happy to be here. For 2 years now, I have not attended the festival. Unë do të thoya gjithashtu personalisht se jam shumë i kënaqur që jam këtu sonte, për 2 vite nuk kam mundur ta ndjek festivalin. Because of the restrictions of the pandemic, I was unable to be here. And it's one of my real regrets that having been here from the very first festival 17 years ago, that I actually missed the last 2. Kështu që për shkak të kufizimeve të vendosura nga pandemia nuk kam mundur ta ndjek festivalin për 2 vitet e fundit dhe ka qenë një nga ato pishmallëqet më të mëdha të mia, duke qenë se kam qenë pjesë e tij për 17 vite. It would be remiss of me if I didn't say that for all of us globally, it has been a very difficult 2 years, if not 3, between the pandemic and the many other crises we've faced head on. It has been wrenching and difficult for all of us, sometimes emotional, and certainly sometimes heart-wrenching for all the losses that we've had in the last 2 years.
Sigurisht që nuk mund të rri pa thënë se sa të vështira kanë qenë këto 2 në mos 3 vitet e fundit për shkak jo vetëm pandemisë, po të krizave të njëpasnjërshme, vështirësive që na kanë sjell emocionalisht dhe shpesh vështirësive që na kanë thyer zemrën me shumë humbje. This is especially true for the state of Ukraine and especially true for the people of Ukraine. Kjo vlen sidomos për shtetin e Ukrainës dhe për popullin e Ukrainës. As we speak tonight, we know that there are people whose lives are threatened. There are people who are fighting for their life, their nation, sovereignty, and the very basic concept of decency, humanity, and international law. Dhe tashmë, teksa ne flasim, duhet të dimë që ka njerëz të shumtë të cilëve u kërcënohet jeta bashkë me të drejtat bazë të tyre, integritetin, lirinë. My heart goes out to the people of Ukraine. My mother actually was born in Ukraine. Zemra ime është atje në Ukrainë, ime më në fakt ka lindur atje I në have Ukrainë. taught there, and I have had many students in Ukraine. Unë kam dhënë mësim vetë në Ukrainë, kam pasur shumë student atje. And I have sent the message to them back in Lviv that we are celebrating, celebrating is the wrong word, we are highlighting the difficulties that the Ukrainian people are having. Në fakt, unë kam dërguar mesazh atyre se ne sot po vëmë në dukje, si me thënë, po hedhim dritë mbi ato zhvillimet më të rëndësishme atje përmes fotografive të sjella nga fotograf të cilëve edhe jeta u rrezikohet. Now, the theme of this year's festival is youth and human rights. Në këtë festival, tema kryesore është rinia, të drejtat e të rinjve. And we often give platitudes to how important youth are. Edhe ne shpesh herë harrojmë se sa e rëndësishme është rinia. They are our future. Është e ardhmja jon. But we have not lived up to our responsibilities. Por ne nuk është se I kemi përmbushur plotësisht ato përgjegjësitë tona ndaj tyre. We have failed in providing them the education they should have. Nuk kemi arritur të japim atyre arsimin që duhet t'u We japim. have failed in providing them with health benefits. Nuk kemi arritur të japim përfitimet që duhet t'u japim sa përket kujdesit shëndetësor. The future generation, are they prepared to bring the very basic principles of human rights and dignities to their children? I think we need to address that as well. Duhet gjithashtu të dimë nëse ky brez I ri është I gatshëm apo jo të sjellë një tjetër brez në këtë botë me dinjitet dhe me ato të drejta të bazë. Është një çështje që duhet ta ngrem. So as we watch these films, let us be aware that we have a heavy responsibility to make sure that the human rights principles, the principles of international law, the principles of humanity and the dignity for all human beings must be respected. So I thank you, and I invite you to participate in discussion and watch these films with the thought that we can do much better. Thank you very much. Dhe ju ftoj që teksa shohin filmat e këtij festivali të mendojnë pikërisht për këtë. A është I gatshëm ky brez të rrisë një tjetër brez duke pasur parasysh respektin për drejtën ndërkombëtare, për njerëzimin. Dhe ju ftoj të marrin pjesë gjithashtu edhe në diskutime e të shijojmë filmat. Faleminderit shumë. Tani kam kënaqësinë që të ftoj ambasadoren e Kanadas, shkëlqësinë e saj Elise Goldberg. Ju lutem. The Ambassador of Canada, Elise Goldberg. I feel like this may fall, so I'm going to hold it. Sigur po bie pak mikrofoni, kështu që mirë po e mbaj. Much better, thank you. Excellencies, distinguished representatives, Minister, Professor Orlin, Executive Director Kashku, festival organizers, ladies and gentlemen, the remarkable crew that has organized such a wonderful setting for this evening. It's my great pleasure to be here on behalf of the Government of Canada. Bonsoir à tous et à toutes. Je suis vraiment content et heureux de soyez ici ce soir. Et quel plaisir d'être parmi vous dans un contexte si important pour un festival qui est si important.
Canada is truly honored to be the 2022 festival patron. Atëherë të nderuar shkëlqyesi, të nderuar ministrat, të nderuar profesor Orlin, të nderuar zoti Çashku, të nderuar organizator të këtij festivali, të nderuar staf punonjës që kanë përgatitur këtë vend të mrekullueshëm të festivalit. Unë kam kënaqësinë e madhe të jem këtu bashkë me ju si përfaqësuese e qeverisë së Kanadas. Since this festival was first established 17 years ago, it has really provided vital spaces for Albanians to come together and talk about difficult issues related to human rights. Talking about hard things can lead to positive solutions and innovations. Në fakt janë 17 vjet tashmë që Shqipëria e ka këtë festival, i cili ka krijuar një hapësirë jetësore kur shqiptarët